Para se të filloj me video, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Një luk vajulli i rjesëll në mëngjes shëron me njerë këto sëmundje. Vajullirit nuk përdoret vetëm në kuzhinë, por edhe në mjekësi, në farmaci ose në higjienën personale. Ajo që ka e bën vajnë e ullirit një super ushqim, është niveli lartë i yndyrës monodëpangopur, sidomos acidit oleik dhe antioksidantëve të ndryshëm. Për shkak të përfitimeve të shumta që sjellë në shëndet, vaji ullirit është e quajtur ndryshe mrekullia mesdhetare. Nëse do të konsumonit një lukë çaj vaji ullirit çdo mëngjes, ju do të parandalonit këto probleme. Një nga shkaktarët e sëmundjeve të Alzheimerit është rritja e akumulimit të aminoacideve në tru. Një grup ekspertësh në Universitetin e Luizianës kanë zbuluar një përbërje fenolike të quajtur oleokantal, që gjendet te vaji ekstra i virgjër që ka fuqi të kontrolloj nivelin e këtyre aminoacideve dhe t'i spastroj ato. Vetit e vaji të ullirit ekstra të virgjër janë të mira në luftën kundër llojeve të ndryshme të problemeve. Dy llojet që janë testuar më shpesh lidhen me sistemin e tretjes dhe problemet e gjirit. Gjithashtu, vaji i ullirit është i pasur me acid oleik, që parandalon formimin e qelizave të dëmshme dhe antioksidues fenolik, të cilët kanë veti kundër sëmundjeve. Konsumimi vajit të virgjër nga personat që vuajnë nga diabeti tipi 2 i ndihmon ata në uljen e niveleve të sheqerit në gjak, si dhe ndihmon në regullimin e tensionit. Përfitimet të tjera që mund të vinë nga vaji i ullirit është se forcon sistemin imun. Antioksidantët e vaji i ullirit mbrojnë sistemin imunitar nga infeksionet. Mbron edhe zemrën. Vaji i ullirit ndihmon në balancimin e niveleve të kolesterolit dhe gjithashtu ndihmon për të rënë në peshë. Vaji i ullirit do ju ndihmoj të diqni sasinë e dhjamit në trup, sigurisht i kombinuar me dietën dhe ushtrimet të duhura. Ja sa vaji i ullirit duhet të konsumoni çdo ditë për trajtimin e problemeve të ndryshme. Për të reduktuar dhe për të mbajtur nën kontroll tensionin e gjakut, nevojiten 30 deri në 40 ml vaji i ullirit si pjesë e dietës suaj ushqimore. Një opsion tjetër është duke përdorur 400 mg të sekretimit të gjethes së ullirit 4 herë në ditë. Për parandalimin e problemeve të zemrës, ekspertët këshillojnë 50 ml vaji i ullirit në ditë. Për reduktimin e kolesterolit të lartë, 23 ml vaji i ullirit çdo ditë ose rreth 2 lukë çaji janë mëse të mjaftueshme për t'i ardhur në ndihmë organizmit tuaj. Një lukë vaji ullirit çdo mëngjes do të zgjojë shëndetin e mirë të organizmit, do t'i dhurojë trupit energji, ndërsa forcon imunitetin dhe sigurisht edhe mirëqenien. Është padyshim një nga dhuratat mrekullibërse të natyrës dhe kjo është receta me vaji ullirit, i pasur me vlerat të larta ushqyese. Vaji ullirit mbetet mbreti shëndetit të mirë dhe i kuzhinës së shishme. Ai shtohet shijes të padiskutueshme të gatimeve dhe recetave të ndryshme anëmban botës. Por krahas kësaj, vlera që çliron vaji i ullirit në çdo gatim janë përjashtimisht mirëbërëse për organizmin. Sipas studimeve të siguruara nga ekspertët, konsumimi një lugje me vaji i ullirit esëll në mëngjes ofron benefite të qëndrueshme për një organizëm të fuqishëm gjatë gjithë ditës. Studimet e shumta kanë treguar se njerëzit që konsumojnë rregullisht vajin e ullirit janë më pak të prirur që të vuajnë nga problemet kardiovaskulare, duke përfshirë tensionin e lartë, atakun kardiak dhe nivelin e lartë të kolesterolit në gjak. Vlerat ushqyese brenda një luke të vetme me vaj ulliri janë mbreslënëse. Një lukë gjethe me vaj ulliri përmban vetëm 120 kalori, 14 gram yndyrë dhe as pak kolesterol. Rreth 77% e yndyrës e vaj të ullirit është e pangopur dhe 9% është e ngopur, ndërsa 14% është vaj i ngopur me prejardhje nga perimet. Vaji i ullirit përmban antioksidant beta-karoten dhe vitaminën E, gjithashtu përmban përbërës fenolik si trisol dhe hidrotrisol. Por çfarë bën vajin e ullirit jetë vërtet kaq i mirë? Vaji i ullirit lidhet me numrin e ulët të problemeve dhe sëmundjeve kardiovaskulare në vendin që e konsumojnë, krahasuar me ato që nuk e përdorin. Studimet kanë zbuluar se vaji i ullirit e mbron trupin nga zhvillimi i qelizave të dëmshme. Ato kanë arritur në përfundim se vaji i ullirit ul aktivitetin e një onkogjeni që parandalon dëmtimin e ADN-së së suaj. Studimet tregojnë se, ndryshe nga vaji i misrit, i cili rrit agresivitetin e sëmundjeve,
Vaji i lirit kishte një efekt kundër tyre, duke pasur një ndikim të lartë sidomos tek problemet e xhirit. Një nga përbërësit kryesor që do të merrni nga përdorimi i vajit të lirit është oleu kantal, një lloj fenoli natyral që mendohet se nxjerr edhe problemet nga pjesa e kujtesës suaj duke reduktuar edhe sklerozën e cila mund të jetë një pjesë e procesit të plakjes. Për të mbështetur këtë informacion, studiuesit kanë shpjeguar se sëmundja e Alzheimerit është më e vogël në vendet e mesdheut, ku konsumimi i vajit të ullirit është në doza më të larta. Të mirat e vajit të ullirit në aparatin tretës janë zbuluar fillimisht pas studimeve që janë bërë në lidhje me ushqyerjes dhe radikaleve të lira. Studimet të shumta kanë treguar për nivele të ulta të problemeve të aparatit tretës, përfshirë stomakun dhe zorrën e trashë. Kjo më së shumti atribuohet polifenoleve të vajit dhe antioksiduesve të tij antiinflamator. Vaji ekstra i virgjër është i pasur me acid oleik dhe element të tjerë që ndikojnë në shmangin e problemeve të pankreatitit akut, që është inflamacioni me njërëshëm i pankreasit. Ndaj dhe nisja e ditës me konsumimin e një luge vaj ulliri mund tjetë ideale për të fuqizuar organizmin dhe për t'i dhënë atij energji për gjatë gjithë ditës. Sigurohuni të konsumoni vaj ulliri të kujdesshëm dhe sigurohuni që ai të jetë gjithmonë i pastër dhe i mbajtur në ambientet të duhura. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që do e informohen edhe miqtë e tu. Vaji ullirit është lëngu natyral i frutave të ullirit. Marje vaj të ullirit çdo ditë mund t'ju ndihmoj të menaxhoni peshën tuaj, të kontrolloni sheqerin e gjak, të lehtësoni depresionin, të mbani funksionin njohës dhe të mbrojeni nga sëmundjet kronike. Jo të gjitha vajrat e ullirit janë të njëjtë, përmbajtja e tyre ushqyese mund të ndryshojë në mënyrë të konsiderueshme, kështu që zgjidhni vajrat që përmbajnë vetit më antioksiduese. Jo vetëm që vaji i ullirit e bën më të shijshëm ushqimin dhe më të mirë, por ai siguron energji dhe është një makronutrient me përfitime të shumta shëndetësore. Yndyra ndihmon në thithjen e shumë të vitaminave, përfshirë vitaminat A, D, E dhe K, kështu që ato mund të përdoren nga trupi juaj. Yndyra është e rëndësie jetike për ndërtimin e membranave qelizore dhe qethjeve të nervave tuaj. Trupi juaj ka nevojë për yndyrë që të funksionojë edhe në lehtësimin dhe në kontraktimin e muskujve. Gjithashtu vaji i ullirit ka përfitime të mira antioksiduese. Fenolikët në vajin e ullirit kanë në veti antioksidues, antimikrobik, antiinflamator, që kontribuojnë në përfitime të shumta të një luge gjeve vaj ulliri në ditë. Antioksiduesi kryesor në vajin e ullirit është oleo kantal, i cili ndan karakteristika unike antiinflamatore, sepse një studim i vitit 2014 i botuar në gazetën ndërkombëtare të shkencave molekulare, studiuesit vlerësuan se oleo kantal në 3 deri në 4 luk ose 50 ml vaj ulliri ekstra të virgjër kanë efekte të ngjashme me dozën e marrë të medikamenteve. Gjithashtu vaji i ullirit ka aftësi të ndihmojë edhe kujtesën. Marja e vajit ullirit çdo ditë mund të kontribuojë në zvogëlimin e rrezikut të humbjes së kujtesës. Humbja progresive e kujtesës që lidhen me sëmundjen e Alzheimerit është një çrregullim i pakthyeshëm lidhur me moshën. Një studim ulëntoi edhe elementet kryesorë të vajit të ullirit dhe ndikimet që ai ka në kujtesën tuaj. Për diabetikët, një lugë gjeve vaj ulliri në ditë mund të ndihmojë në parandalimin e reagimeve të qelizave ndaj glukozës. Vaji ekstra i virgjër i ullirit përmban acid oleik, i cili vepron si një antiinflamator. Diabet në një gjendje inflamatore dhe vaji ullirit mund të zvogëlojë edhe simptomat e diabetit, përfshirë edhe rregullimin e niveleve të kolesterolit në gjakun tuaj. Informacione në këtë video kanë për qëllim të plotësojnë, të mos vendosojnë këshillat nga mjeku juaj ose ofruesi i kujdesit shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim të mbulojnë të gjitha përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose efektet negative. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë tuaj.